Të kujdesemi për disa çështje të caktuara të cilat na ndihmojnë t'ia dalim në jetën e kësaj bote, pavarësisht çfarë është sfida dhe cili është problemi. Allahu thot: "Ja ejuhalladhina amanu", prap o ju që keni besuar në emër të besimit, "Ja ejuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah." O ju që keni besuar, ndihmohuni. Ndihmoni që t'ia delni në këtë dunja me sprova, me sfida, me probleme, me pengesa të llojllojshme. Ndihmohuni me durim dhe me namaz. Durimi i rëndësishëm të nderuar vëllezër. Sabri, sabri praktik, aktiv, sabri i mirë, durimi i njeriut është këshilla e Allahut azze ue xhel, ngase mas çdo vështirësie vjen zgjidhja, vijnë lehtësimet. Por me durim, jo me nxitim, jo me nguti, jo me pikëllim e mërzi, po me sabër, çështjet zgjidhen me lejen e Allahut të madhëruar. Dhe krahas sabrit, Allahu xhelle ue ala na ka mësuar që ta fuqizojmë raportin me Allahun xhelle ue ala, was-sala. Ndihmoni dhe me namaz. Sa më e fortë lidhja me Allahun tebareke ue teala, më i fuqishëm grushti karshi problemeve, karshi sfidave. Njeriu sa më i lidhur me Allahun tebareke ue teala, aq më i qëndrueshëm, aq më stabil, aq më i fuqishëm në raport me çdo sprovë në këtë dunja të nderuar vëllezër. Aisha radiallahu anha thot, shikoni këtë këtë udhëzim praktik që na jep Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gruaja e tij thonte kështu: Kana sallallahu alaihi wasallam idha hazibahu amrun fazi'a ila as-salah. I dërguari sallallahu alaihi wasallam kur ngarkohej me ndonjë punë, kur kur e kaplonte ndonjë brengë, çfarë bënte? Nxitonte namaz. Lidhej me Allahun xhelle ue ala, ngase atje është zgjidhja, atje është shkarkimi, atje është pushimi, atje është qetësia, atje është zgjidhja tek Allahu tebareke, tek namazi, tek lidhja me Allahun xhelle ue ala. Andaj një thirrje që të mëson si me mbijetu në këtë dunja, një thirrje që të bën të fuqishëm karshi çdo sprove, çdo telashe, një thirrje që ta don të mirën, që mos të gjunjëzohesh, mos të dëshpërohesh, mos të pikëllohesh. Mos të mposhtesh në arenën e kësaj jete, pavarësisht çfarë sfide ke, çfarë telashe ke, një thirrje e tillë, pa dyshim se është shumë dashamirëse, pa dyshim se është shumë e mirëseardhur. Andaj duhet t'i përgjigjemi kësaj thirrje që Allahu na thret, o ju që keni besuar, o ju që bartni në zemrat e juaja besim, tregohuni të durueshëm, tregohuni të përmbajtur dhe gjithashtu fuqizoni durimin e juaj dhe fuqizoni qëndrimin e juaj dhe stabilitetin e juaj me fuqizimin e raporteve me Allahun xhelle ue ala, veçanërisht duke e duke e fuqizuar raportin me Zotin përmes namazit, fillimisht përmes faljes së namazeve obligative e pastaj edhe namazeve tjera vullnetare.